Pokujem vlo, bre, shkobu, pas kanë qërru, sitmet, po! Tani! Pokujem vlo, jem, kuku për mu, po kë kësa ka tu, edhe synin ta pas kanë qërru. Jedan mu gjahedin nga Afrika, ma kanë zerë synin me thika. Atë jenë front, jenë na vejushka, ma ka thy kamen me pushka. Ka dalë, nalni bre vlozën njëherë, ka dalë bre pobro, mosu ka bre pobro me njëherë për stupti, t'kan rajt shpionat, kejt qka t'kan folë për muhe, rranë kovë sot e 700 vjetë. Qka po tut është bre druzhe presedniqe? Kush, unë presednika? Libre, moj zotin. Ti, një valda una krava. Krava? Krava, mëzhe bre pobro, kako ta ne mëzhe? Veç me konë ljope të rëzhovës, atin me konë ljope juve, që ta bude presendikve, ne e ma ovde sërte mërte. Si tosh ljope të rëzhovës, na me njerë i binë në dykuj, që?